Ju faleminderit shumë zotë Berisha. Po fillojmë këtë bisedë në studio me Michaelin, ushtarin tuaj të cilët ju e keni quajtur dhe e keni identifikuar si 500 ushtar. Ai sot u bë me një banesë të dhuruar nga jetimat e Ballkanit. E pam edhe reagimin tuaj në rrjetin tuaj në Facebook. Jeni gëzuar dhe faktikisht edhe ju siç duket jeni gëzuar me këtë fakt, a mund të na tregoni pak më shumë rreth kësaj situate? Po shife, Michael Spath është ndër luftetarët e mëdhenj që kanë qenë të shumë në koshore, por që është më specifik sa i përket statusit të tij si një amerikano-gjerman që vjen nga një martese përzirë, si një njeri me një eksperiencë të gjatë në luftra dhe në uniform, dhe një njeri që të rjetën e ti është përkushtuar në luftrat shërimtare në mbështetje të popujve liridashës dhe në veçanti në mbështetje të Kosovës. Ka një nivel kualifikim është jashtëzakonshme, në biografinë e ti shumë të gjatë rangon shumë nivele shkollimesh, shumë eksperienca të mëdha në luftra edhe përgatitje ushtarake, kështu që për ne në Koshore ka qenë një prurje e jashtëzakonshme, një mbështetje e jashtëzakonshme, aq më tepër për drejtimin operativ të luftime ku kam komanduar unë. Ardhja e tij ka pas një rëndësi të veçantë dhe i ka dhënë një intensitet dhe intensifikim krejt ndryshe edhe vijës së frontit. Ai është marrë me armët që kanë për ndaluar mikun në distancë, sepse në luftimet në afërsi Kosharja ka pasur luftarë të mëdhenjë, se cili prej tyre ka qenë më i trim dhe më i përgatitur se tjetri, dhe unë shpeshë ju kam thënë, mjafton të thënë isha në Kosharja, të një hero, por majku i ka specifikat e veçanta, është në luft ka operu kryesisht me snajper, dhe ka përgatit shumë snajperist të ri dhe gjatë luftimeve, ka pas rastin të plagoset rënd, shumë rënd, disa herë, sa ka qenë kritike edhe jeta, mirë po asë një herë nuk është dërgjuar, dhe pa u shëruar është këthyrë në front, bilin një tre rallë që ka qenë shumë rënd i plagosur, ka ikë nga spitali, ka arë në front, dhe ka vazhdu luftime dherë në shlerimin e plot. Pas taj ka vazhdu shërimit pasoja cilët i vune dhe sëd. Ka arë dikund në vitin, se një periud ke mendu se është vra në dë luftra tjera pas luftës Kosovës, dhe në vitin 2014, e këm pas knasin të kemi në Kosovë, këm ba një kërkes pas taj në presidencë, ka qenë presidentë zëti Thaqi, që se kërkesa vetë me ti ka qenë t'jepet statusi shtetsis Kosovës. Këte e du nga Kosovë, dhe është. Mirë, po na kemi obligim në dajti, jo vetëm statusin e shtetsis që ishte qështje ligjor dhe vendimit presidentit, por ishte edhe qështja e qmimit dveçant, sepse ky duhet zvetnur prej luftarë vani, se ka luftu në një rang me luftetarë tjertë u qëkes, ju dha dhe qmimi i lirisa dhe mjashari, edhe ju dha dhe statusi invaliditet që i takon, edhe pse në Gjermani, në mjekimet ati është konsideru tërsisht i pa oftë për punë. Këtu ju ka dhënë në shkallën 60%, që unë mendoj nuk ka qenë vlerësim reale dhe nuk mund të devijojnë nga vlerësimi që i kanë bosë mjekët gjerman, e kanë qitë tërsisht pa ofë për punë, dhe është i pa ofë për punë, edhe sot e kësaj dite, nuk është në aspektin e mendorë, edhe të ullis në tavëlin, të shkrimit, të se është nivelli i rengjërit, dhe janë njerës që kanë pedigre dhe përgaditje intelektuale, mirë po nuk është vlerësuar realisht, por dhe të shofim të riparojmë edhe këte situatë. E sot dëfëthën në vitin 2019, në një takim që kemë pas me kryetarin e kuvendit, ata e shumë zëtin Veseli, dhe Halil Kastratin, i tregova situatën edhe i tha, Halil të angazhosh edhe e mori për Sipri, këto ko kemi prit dheri sa ketë një fond banesar, dikund ku mund gjendet një atraktive, për te se ati i duhet edhe një përshtat specifikave ti që i ka të plagëve, dhe më thonaj nuk mund gjitë të shkallëve, nuk mund tjetë, nuk mund me të ketë hapsirë që i duhet me levizë shumë, për diçka i duhet në gjithë shka në fërsi, dhe sët është bërë një mrekulli, dje sët, se i kanë gjithë një banjesë që është ofër spitalit, i ka të gjitha për thuaj së ofër, edhe është shumë e përshtashme për te, pa pas nevojt përdojrë mjetë për me levizë në gjithë.